Përshëndetje të nderuar të rishikues të televizionit Adrianet. Jemi në këtë transmitim nga Pallati i Sportit Aslan Rusi këtu në Tiranë, ku do të transmetojmë ndeshjen e tretë finale të play-offit për titullin kampion të Superligës në basketbol për meshkuj midis Tiranës dhe Teutës. Është kjo ndeshja e tretë e këtij play-offi. Kujtojmë se seria e ndeshjeve tashmë është e barabartë. Një ndeshje ka fituar Teuta dhe një ndeshje ka fituar Tirana. Tashmë duket se gjithçka është gati. Skuadra e Tiranës ka zbritur në parket me këtë përbërje. Gerti Shima, Strobriç, Endrit Hysenagolli, Klin Strazimiri dhe numri 11 Genti Lasku, trajner i Tiranës Antonis Dukas. Ndërkohë Teuta ka zbritur me këtë pesçe Klemons, Miranović, Kopes, Gorea dhe Uruçi. Trajneri i Teutës është Boban Ninić. Sulmi për Tiranën. Ja dhe dy pikët e para në këtë çaste për Tiranën të realizuara nga Klein Strazimiri. Kujtojmë se ndeshjen e drejtojnë Gentian Cici si gjyqtar i parë, Gilbert Hoxha si i dytë, dhe të dy këta nga Tirana dhe Hansi Traja nga qyteti i Shkodrës. Ndërkohë vëzhgues i kësaj ndeshje është Arben Kaçurri nga Tirana. Sulmi në këtë çaste ishte për Teutën. Rifiton përsëri të drejtën e sulmit të skuadra e Teutës, Clemens, Erik Kopes. Faul topi takon skuadrës Dursake. Do nis top loja nga via fundori, që Clemens, Kopes, Miranović. Në basin topin Dursakit, niset Strobriç për Tiranën, Lasku, Strobriç, Shima. Loja është ndërprer, topi takon skuadrës Tiranës. Kujtojmë se Tirana fitoi në mesjavë në Durrës ndeshjen e dytë 74-71, ndërkohë që Teuta kishte fituar të dielën e kaluar ndeshjen e parë të serisë së këtyre finaleve 76-73 pikërisht këtu në Tiranë. Tirana në këto çaste u theq 4-0, ka të drejtën e një gjuetit të lirë e Endrit Hysenagolli për skuadrën e Tiranës. E ka nisur disi më mirë lojën skuadra e Tiranës. Ka realizuar dhe në të vetme një gjuetit që kishtë Hysenagolli. Do të nisë loja për Teutën. Organizatori Clemens. Miranović. Mbrojnë mirë basketbolistët e Tiranës, Clemens, Gorea. Futet mirë poshtë tabelës, Gorea. Kopes. Faul në dëm të Kopes nga Endrit Hysenagolli. Topi takon në skuadrës Dursake. Do të rinis loja nga via fundore pikërisht nga Clemens. Topi për Çelën. Kopes kërkon top, Miranović, topi për të. Tenton vetë koshin, nuk shënon. Merë topin Hysenagolli dhe nisë të kundërshtum të shpejt për Tiranën. Strobriç, Strobriç, kërkon të bëjë gjithë shka vetë, hapet loja për Shimën. Ja dhe Lasku për 3 pikë, nuk shënon. Mjaft mirë atje, Kopes, poshtë tabelës, zëtron topin. Clemens, dyrëfton me Strobriç, Clemens, humbet topin. Kopes, i vëmëndshëm. Loja është ndërprerë, topi takon Dursakve. Në vijën e gjuetëve të lira do tjetë Erik Kopes për skuadrën Dursake. Ka realizuar Kopes në gjuetën e parë dhe njëkohësisht ka realizuar dhe pikën e parë për Teutën në këtë sfidë.
Shohim Kopes në gjuetjen e dytë. Kanalizuar edhe në gjuetjen e dytë Erik Kopes, 25 vjeçar, i cili aktivizohet këtë sezon për skuadrën e Teutës. Loja do të rinisë nga vija ansore për skuadrën e Tiranës. Atje është Genti Lasku, topi për Strobriç, edhe njërë tjetër Lasku, kërkon top Shima, topi për të, për Balti Gorea, Shima, tenton vetë koshin, nuk shënon, Strobriç, vazhdon kësulm për Tiranën, Strobriç, tenton vetë koshin, nuk shënon, rëmben topi mjaftë mirë Gorea, Klemens, ja dhe Kopes, poshtë tabelës, gjithçka mirë bën Kopes, shënon 2 pikë për Teutën. Tashmë rezultati është 5 Tirana, 4 skuadra e Teutës. Sulmi edhe njëherë për Tiranën, Lasku për Shimën. Strobriç, një top i shkëlqyer atje edhe nga Shima. Tirana shënon edhe 2 pikë të tjera. Tashmë rezultati është 7 Tirana, 4 Teuta. Klemens për Teutën, për Balti Strobriç, Klemens, Kopes, tenton vetë koshin, i pasak, rëmben topin e kryer nga tabela Hysena Golli, niset Genti Lasku, Strobriç, topi për Krejn Strazimirin, Hysena Golli, poshtë tabelës, i sakt, ka shënuar. 2 pikë të tjera për skuadrën e Tiranës, që drejtohet nga Antonis Dukas. Klemens për Dursakët, Miranović, Gorea, kapiteni Teutës, Kristi Gorea, 21 vjeçar. Kopes, Miranović, Marko Miranović, shmang Hysena Gollin, tenton gjithçka vetë, i pasakt, niset kësulm për skuadrën e Tiranës, Strazimiri, mas topit të marrë nga Shima, edhe një Shima Strazimiri, për sëri Shima, për balë Shimës Gorea, Lasku. Faul i Çelës. Loja është ndërprerë, kemi të një pushim të kërkuar nga trajneri i Teutës, Boban Ninić. Rikthehemi sërish në lojë, sulmi për Teutën, Erik Kopes, mbulohet nga Hysena Golli, lëviz mirë Kopes, por i pasak në finalizim. Gorea mjaft mirë, rëmben këtë top që po shkonte drejt Shimës, sulmi për Dursakët, Miranović. Miranović në mbulimin e Laskut, humbet topin, niset Tirana, Shima. Bënë gjithka mirë vetë Shima, 2 pikë të tjera për Tiranën. Në këtë qasë të Tirana ka theluar diferencën e pikëve, u dheqë 13-4. Në lojë për Teutën është dhe numri 1 Bruno Hoxha. Është larguar Alban Çela, Lasku, Strazimiri. Edhe 10 sekonda nga sulmi i Tiranës, Lasku, Hysena Golli, nuk shënon, rëmben topin Kopes, nisë kësulm për Teutën, Klemens në mbulimin e Strazimirit, Kopes tenton vetë 2 pikshin, shënon, njaftë mirë atje Erik Kopes, 13 Tirana, 6 Teuta në këto qaste. Rikujtojmë edhe njëherë për teleshikuesit që na ndjekin në këto çaste se kjo është ndeshja e tretë e finaleve të play-offit në basketbol për meshkuj, e vlefshme për titullin kampion të këtij sezoni. Kujtojmë se seria e ndeshjeve është e barabartë. Një ndeshje ka fituar Teuta dhe një ndeshje ka fituar skuadra e Tiranës. Të shohim se ç'do do të ndodhë në këtë takim. Si do të shkojnë në ngjarje, do të luhet edhe një tjetër takim në Durrës.
ditën e enjte, pra në mesjavën e ardhshme, ku Teuta do të presë Tiranën. Hysen Agolli në mbulimin e Kopes. Strazim Iri për 3, nuk shënon. Miranović nis ky sulm për Teutën. Clemens mjaft mirë. Shënon Clemens. 2 pikë të tjera për Dursakët. Do të thënë se kanë ardhur të shumë të sportdash si Dursak këtu në kryeqytet në mbështetje të skuadrës së Teutës. Teuta është shumë pranë realizimit të një objektivi madhor siç është titulli kampion në basketbol për meshkuj. Kujtojmë se Teuta është dhe fituese e Superkupës së Shqipërisë. Ndeshje e fituar pikërisht në Durrës përballë skuadrës së Tiranës. Rikthehemi në lojë. Clemens është Miranović. Kopes. Kopes. Merë topin mjaftë mirë Gjallin Bazit i futur në fushën e lojës. Nuk të qaste Gjallin Bazit. Hysen Agolli ka shënuar. Kujtojmë se në fush për Tiranën është Gjallin Bazit, që ka zënë vendin e Klein Strazimirit. Ja dhe Clemens dhe prim mjaftë i bukur në këto qaste. 17 Tirana, 10 skuadra e Teutës. Kujtojmë kur kanë mbetur dhe 1 minutë e gjysmë nga përfundimi i periudhës së parë. Udheq Tirana. Lasku përballë Clemens. Humbet topin për një çast Lasku, por i fitohet nga Strobrić. Strobrić çan vet përpara. Ka shënuar. Veprim i bukur i Charles Strobrić. Clemens. Humbet topin, nisë Tirana. Shima. Lasku. Ka shënuar Lasku. Mjaft mirë skuadra e Tiranës. Janë 4 pikë radhazi të realizuara në arkun e pak sekondave. Miranović nuk shënon. Topi ka dalë jashtë vijës fundore, i takon Teutës. Është prekur nga Gjallil Bazit. Do të kemi zëvendësim tek Tirana. Në lojë pritet të futet Erkan Karaj, kapiteni i Tiranës. Do të lërë fushën e lojës Strobrić. Ja dhe shkryer zëvendësimi në këto çaste. Karaj në lojë. Topi për Teutën do të nisë nga vija fundore, atje ku është Clemens. Kopes, Miranović. Loja është ndërprer. Faul. Topi përsëri për Dursakët. Tek vija e gjuhëve të lira do të jetë Marko Miranović, numri 9 i Teutës. Marko Miranović, 28 vjeçar, edhe ky i ardhur këtë sezon tek Teuta. Ka realizuar Miranović në gjuetën e parë. Tashmë Tirana është në plus 10 pikë, 21-11, kur kemi hyrë në minutën e fundit. Sulmi për Tiranën, Lasku për Gjallil. Shmang Miranović, ka shënuar Gjallin për 2 pik. Isak, 23-12, u heq Tirana, 24 sekundat e fundit. Clemens, shmang Karajn, Clemens, Kopes, lufton mirë poshtë tabelës, por topi ka dalë jashtë vijës fundore, i prekur nga Clemens, topi takon Tiranës. Erkan Karaj, Lasku, sulmon topin atje Clemens. Gjallil për balti Miranović, tenton vetë për 3, nuk shënon. Dhe pas një pushimi të shkurtër rikthehemi përsëri me periudhën e dytë. Rikthehemi tashmë me periudhën e dytë të kësaj sfide.
Kujtojmë se periudha e parë u mbyll me fitoren e Tiranës në shifrat 23-12. Ishte ky sulm për Tiranën dhe kjo gjuhë e pasaktë e Laskut niset ky kundërsulm për Teutën. Gorea. Topi takon përsëri Teutës. Është prekur nga Lasku. Tek vija fundore është Klemons. Kërkon top Miranović, topi për të. Tenton vetë. Faul. Faul në dëm të Miranović. Miranović në vijën me gjuajtjeve të lira. Marko Miranović shënon në gjuajtjen e parë. Të presim gjuajtjen e dytë nga Miranović. Shënon dhe në gjuajtjen e dytë. Ka të drejtën edhe të një gjuajtje tjetër. Tashmë në minus 9 pikë Teuta, 23-14. Miranović i sakt dhe në gjuajtjen e tretë i ka realizuar të treja gjuajtjet e lira Marko Miranović. Sulmi për Tiranën. Karaj haploje në të majtë për Laskun. Hysena Golli në lojë për të utën. Është pritur dhe Ramiz Uruçi në këto çaste. Miranović për tre, i sakt Marko Miranović ka ngushtuar diferencën e pikëve tashmë në minus 3, skuadra dursake. Janë minuta këto që flasin për Teutën. Xhalin, i sakt në këtë zhytje, Xhalin. Zëvëndësim të Tirana. Tashmë në lojë është dhe Red Vogli. Është larguar Xhalil Bazit. Kemi ndërprerje të lojës. Topi takon përsëri dursakve. Klemons. Topi gjatë për Miranović. Depërton vetë. Nuk shënon. Përsëri Uruçi, mban të utën në sulm, ka gabuar dhe Uruçi. Niset ky sulm për Tiranën, topi gjatë për Shimën. Karaj, Lasku, për Balti Gorea, Shima, Shman Klemens, njëtë mirat e dursakët, niset ky kundër sulm për të utën. Klemens, shënon Klemens, 2 pikë për të utën, 25 Tirana, 20 të uta. Është ndezur tashmë loja. Është ndezur tashmë loja. Janë dursakët që gradualisht po dalin mjaft mirë në lojën e tyre, duke e vënë në vështirësi Tiranën. Rifillon loja me këtë top nga vija fundore për Tiranën. Lasku për Shimën, Shmak për një moment kopes, shënon Lasku, Shima falni në këtë depërtim të tij. 27 Tirana, 20 Teuta në këto çaste. Edhe një tjetër sulmin për dursakët. Klemens gjen hapësirën e dur, shënon. Depërton mjaft mirë në hapësirën e krijuar në zonën e Tiranës, duke ngushtuar përsëri diferencën e pikëve. Hysena Golli për Karajn.
Shima, topi në të majtë të sulmit të Tiranës për Laskun, kërkon të bëjë gjithçka vetë, realizon. Është lënë i lirë Lasku brenda zonës, 2 pikë për Tiranën, Klemens për Miranović për 3, i pasakt Miranović në këtë tentativë të tij për 3 pikë, zëvëndësim të këtë uta, Gorea i lëvëndin Alban Çelës në fushën e lojës në këtë qaste, rinis kjo sulm për Tiranën, Karaj, Lasku për Balti Miranović, Red Vogli, shmangë për një moment Çelën, Shima, është penguar atje, është penguar me faul, topi takon në skuadrës të Tiranës, është penguar me faul, Gerti Shima, ka të drejtën e dy quajtjeve të lira në këto qaste. Ka realizuar Gerti Shima në gjuajtjen e parë. Nuk shënon në të dytën, topi takon Dursakëve. Loja do të rinisë nga vjansore për të utën, Kopes për Klemons. Loja është ndërprerë, topi takon Dursakëve. Pranvijës fundore shkon në Klemens, Çela, Uruçi shënon fare pran tabelës, është treguar i sakt numri 8 i të utës, Uruçi, niset ky sulmi i menjeshëm i Tiranës, Karaj, Hysena Golli, shmang Uruçin, Hysena Golli, faul në dëmë të Hysena Gollit nga Uruçi. Në vijën e gjuajtjeve të lira do të jetë e ndritur Hysena Golli. Ky ishte gabimi i dytë i Ramiz Uruçit, gabimi i dytë personal i tij. Ka realizuar Hysena Golli. Tirana 31 në këtë çast, Teuta 24. Rinis ky sulm për Dursakët. Miranović depërton mjaft mirë vetë, shënon. Depërtimi i bukur i Marko Miranović. Karaj, Shima i pavëmendshëm. Lasku, Hysena Golli poshtë tabelës shënon. I vëmendshëm Hysena Golli poshtë tabelës, realizon 2 pikë për Tiranën. Çela, shmang për një moment Voglin. Loja është ndërprerë, topi përsëri për Teutën. Pranvija sensore është Klemons. Kopes mbulohet nga Shima. Kopes shënon, ka shënuar Kopes, pretendon një faull atje Gerti Shima. Pretendon të një faull Gerti Shima pasi ka pretenduar shtyrje nga Kopes, por është gjithçka e rregullt për gjyqtarët e këtij takimi. Kujtojmë se ndeshjen e drejtojnë Gentian Cici si gjyqtar i parë, Gilbert Hoxha i dytë dhe Hans Traja, vëzhgues i takimit Arben Kaçurri nga Tirana. Në këtë çast e rikthehemi në lojë, Klemens rënden mjaft mirë këtë top nga gabimi Karajt, shënon. Shënon 4 pikë radhazi nga Teuta. Topi gjatë për Hysena Gollin. Uruçi, Lasku, Shima. Do të marr fundoren. Faul, faul i Gerti Shimës. Topi takon Teutës, topi kishte dal jashtë vijës fundore. Në lojë për Tiranën do të jetë
Stroblić. Rinicki usul për të utën. Qela tenton për tre, nuk shënon. Kopes i vëmën që në poshtë tabelës. Kopes në dyluftim me Shimën. Qela mjaft mirë, është penguar nga Shima, kundër sulmit për Tiranën, por nuk është marrë vesh atje me Stroblić. Topi ka dalë jashtë vijës anësore, takon të utës. Kujtojmë se tashmë Tirana u dhesh me vetëm plus 3 pikë, ku kujtojmë rezultati është 33-30, kur ka përfunduar gjysma e periodës së dytë. Clemens për balti Stroblić, mbulon min atje Uruçi. Stroblić, ka shënuar Clemens. Një pik plus Tirana, loje bukur e të utës, janë minutat të tëra që flasin për Tursakët. Clemens për të utën. Mbulon mirë atje Stroblić, topi është prekur nga Lasku. Reverensore për të utën, është Kristi Korea që rifutet sërish në fushën e lojës, duke zënë vendin e Miranović. Uruçi, Qela, që kënë të shmangë voglin, Qela, nuk shënon, por i vëmën qëmë Uruçi, nuk shënon. Topi për të utën, Qela, në mbulimin e Shimës, Qela ka shënuar Qela dhe të utën është për para plus një pikë. Depërtim i bukur i Alban Qelës, të utën është në plus një pikë, dhe ka të drejtën edhe dhe një gjuajtje të lirë. Për herë partë Uta është e vetën në avantaj të një pike. Janë disa minuta të mira për skuadrën Tursake, që po dominon mbi Tiranën, ku jo vetëm ka ngushtuar diferencën e pikëve, por tashmë është për para. Nisë Tirana me këtë sulm, vogli, Hysena Golli, mbulon Uruçi, faul i Uruçit në dëm të Hysena Gollit. Topi për Tiranën, zëvëndësim, largohet Uruçi në loj Miranović. Loja do të rinisë nga via fundore atje ku është vogli. Lasku, Shmang Miranović, Shima për tre, nuk shënon, rëmben topin atje dhe njërë Lasku, Shima, Lasku, edhe 7 sekonda nga sulmi Tiranës, Lasku, vogli për tre, nuk shënon, Kopes, mbron mjaft mirë topin, topi takon të utës, nësa duke të shprekur nga Hysena Golli. Protestojnë për një moment lojtarët e Tiranës. Çojmë vendimin e gjyqtarëve. Ka ndryshuar vendim gjyqtarët, topi kalon Tiranës. Janë konsultuar midis tyre dhe kanë marrë këtë vendim për të kaluar topin Tiranës. Stroblić, Hysena Golli për tre, nuk shënon, Miranović, i rëmben topin mjaft mirë Laskut, Miranović, dyrufton me Stroblić, Clemens, tenton vetë Clemens, nuk shënon, Kopes, mjaft luftara Kopes, shënon, shpërblet kjo përpjekje e numrit 14, Erik Kopes, me 2 pikë për të utën, është në plus 3 të uta. Shima në vijën e gjuajtjeve të lira për Tiranën, nuk ka realizuar në gjuajtjen e parë, nuk realizon as në të dytën. Gorea mjaft mirë ka marrë të top të këtyre nga tabela, duke dhënë mundësi Miranović të kundërshtoj, humbet mundësinë të uta të realizoj. Shima nuk shënon, atje është shtyrë Lasku, faul në dëm të Laskut,
dëgjuhet e të lira për Genti Laskun. Është bërë mjaft e fort loja. Loja tashmë ka hyrë në faza mjaft interesante, ku tashmë është Teuta superiore në lojë. Ka barazuar dhe ka kaluar për para të shmëtuta në plus 3 pik, ndryshe nga fillimi i lojës, ku Tirana pëlluante më mirë, arriti edhe të kryojnë një diferencë të theksuar pikësh, por gradualisht Teuta e arriti ndjeshëm nivelin e lojës sësaj, ku tashmë u dheq me 3 pik diferencë. Lasku i pasak në gjuetën e parë, por ka realizuar në të dytën. Zëvëndësim të Tirana, Vogli lë vendin Xhalil Bazit, dua trokitet Vogli, sulmi për Teutën. Loja do të rinisë nga via fundore, ku është Miranović. Qëndron për para skuadra e Tiranës, duke ushtruar një farë presingu, për të futur në presion skuadrën dursake. Ende nuk ka rifiluar loja. Kujtojmë se trajneri i Tiranës është Antonis Dukas dhe asistentit i Melzin Lazimi, ndërkohë trajneri i Teutës është Boban Ninić dhe ndihmësit i Xhelal Kalaja. Do të kemi pushim në këto çaste, pushim në këto çaste. Sulmi për Teutën. Bruno Zyka i sapo futur në fushën e lojës, Kopes humbet topin, por i vëmën çmatje Uruçi. Topi ka dalë jashtë vijës fundore. Përsëri takon Teutës. Shkon atje me njerë Clemens. Miranović me sysena gollit dhe Laskut ka shënuar. Ka shënuar. Kujtojmë se Teuta në këto çaste luan me këtë peshqe. Clemens, Kopes, Zyka. Ishte një Clemens në dy luftime Strobriç. Kopes në mbulimin e Hysena Gollit, Kopes, mjaft mirë, nuk shënon. Clemens, nuk shënon as Clemens, rëmbet topin Shima, nisë kuj kundër sulmi Tiranës. Lasku, është ndërhyrë me faull në dëm të Laskut, topi për Tiranën. Ky sulmi Tiranës është ndërprerë me faull në dëm të Genti Laskut, numrit 11 të skuadrës së Tiranës, i cili do tjetë tashmë në vijën e gjuajtjeve të lira. Kanë betur dhe 1 minut e 38 sekonda loj nga përfundimi i pjesës së parë. Në udhëqit të rezultatit është Teuta 38-35 pas gjuajtjes së parë të Laskut. Shënon dhe në gjuajtjen e dytë Lasku 38-36 rezultatit në këtë çaste. Miranović sulmon në thellësi Tirana me presim. Miranović për balti Lasku. Faul. Faul. Loja është ndërprer. Lasku pranë vijës anësore. Strobriç. Lasku
për Baltik Gorea, ka realizuar në të departim të ti Lasku. Rezultat është barazuar, 38-38. Kremans. Miranović. Për tre, nuk shënon Kopes. Nuk shënon as Kopes. Gjalil, njës të sulm për Tiranën, Strobriç. Ka numër një mundësi të mirë Dursakët. Kemi ndërprerje të lojës në këto çaste. Do të rifiloj të loja me Strobriç, Gjalil, Shpan Klemens, i pavëmendshëm Lasku. Topi ka dalë jashtë vijës ansori, takon Teutës. Të pavëmendshëm me styre lojtarët e Tiranës, përfiton Teuta. Kemi hyrë në minutën e fundit të kësaj periode. Klemens, Kopes. Mjaft mirë Kopes, shënon. Shënon, kur kanë mbetur dhe 30 sekonda loj, Teuta u heq me plus 2 pik. Nis Lasku, Gonçaj vet, shënon, shënon me tabel Strobriç, barazim për sëri, 5 sekonda loj, Klemens nuk shënon, por ka përfituar gjuetit e lira, është kërtuar faull në dëm të Klemens, kur kanë mbetur dhe 2 sekonda loj, nga përfundimi i pjesës e parë, Klemens ka të drejtën e dy gjuetjeve të lira, ka mundësi Teuta ta mbyllë këtë pjesë të parë në avantazh, pasi gjithçka është i barabartë 40-40. Nuk ka mundur të realizoj Klemens në gjuetin e parë. Shohim në gjuetin e dytë. Klemens shënon 41 Teuta 40 Tirana, pushimi kërkuar nga Boba Ninić në këto çaste. Rikthehemi përsëri në lojë pas pushimit që mori trajneri i Teutës Ninić. Kujtojmë se kanë mbetur dhe 2 sekonda lojë nga përfundimi i pjesës së parë. Sulmi ishte për Tiranën. Në udhëheqje të rezultatit është Teuta 41-40. Strobriç tenton vet, por këtu është mbyllur. Është mbyllur gjithçka me fitoren e Teutës, pra është mbyllur kjo pjesë e parë me fitoren më e mirë për Tiranën, por një periudhë e dytë më e mirë për skuadrën e Teutës. Rikthehemi të nderuar miq me pjesën e dytë të sfidës mes Tiranës dhe Teutës. Sfidë kjo e vlefshme për serinë e ndeshjeve të play-offit për titullin kampion të Superligës për këtë edicion sportiv. Rikujtojmë edhe njëherë se pjesa e parë u mbyll me fitoren e ngushtë të Teutës 41-40. Siç e keni ndjekur dhe nga transmetimi ynë i pjesës së parë, ka qenë një periudhë e parë më e mirë për Tiranën dhe një periudhë e dytë ku Teuta dominoi mbi Tiranën, ku jo vetëm barazoi, por udhëhoqi dhe rezultatin duke mbyllur pjesën e parë në favor të saj. Tashmë ka pak sekonda që ka nisur pjesa e dytë. Gorea me topin në këtë çaste, topi për Uruçin. Lo është ndërprer, topi takon përsëri Dursakëve. Teuta në këto momente luan me këtë peshqe, Klemens, Gorea, Uruçi, Kopes dhe Miranović. Ndërkohë Tirana luan me Strazimirin, Laskun, Strobriç, Hysena Gollin dhe Shimën. Ndeshjen e drejtojnë Gentian Cici si gjyqtar i parë dhe asistent të ti Gilbert Hoxha nga Tirana dhe Hans Traja nga Shkodra. Ndërko, gjyqtar vëzhgues më falë i këti takimi është Arben Kaçuri, po nga Tirana.
Sunin për të utën Klemens. Pengon atje Shima Kopes. Korrigjon gabimin e Klemens, të uta për para. Për sëri të uta kalon një pik për para. 22 Tirana, 23 skuadra e të utës. Kujtojmë se trajneri Tiranës është Antonis Dukas. Një kosi ishtë trajnerë dhe ekipi tonë profesuës dhe asistenti ti është Melzin Lazimi. Ndërko trajneri i të utës është Boba Ninic dhe asistenti ti Gjelal Kalaja. Në këto qaste loja është nërprerë, do të kemi gjuhet e të lira nga Endriti Senagoli, i cili ka realizuar, ka qeni sakt në gjuhet e në parë, ka barazuar rezultatin, gjithçka në ekuilibër, 23-23. I sakt Senagoli dhe në gjuhet e në dytë, sulmi për Teutën Gorea, topi shkurtër për Miranović, mjaft mirë Miranović, Ilir Gorea nga e majta, Miranović, tenton të bëjë gjithë shka vetë, rëmben topin Strobriç, kundër sulmi Tiranës, 2 kundra 3, vënohet kjo sulmi Tiranës, Strobriç, Strazimiri, edhe një Strobriç, në mbulimin e Kopes, hapet loja për Laskun, Shima për 3, i pasakt, mjaft mirë atje Gorea, nisë shkurtas i Miranović, Klemens, bën gjithë shka mirë vetë Klemens, mjaft mirë Klemens, të uta është për para, cila është dhe skuadra kampione në futa, ka fituar Superkupën e Shqipërisë për këtë edicion, në atë përballje pikërisht ndaj Tiranës në Durrës. Uruçi është penguar me faull nga Senagoli. Faull i Senagolit në dëm të Uruçit. Është gabimi i tretë i Senagolit. Në vijën e gjuhëtjeve të lira, numri 8 Ramiz Uruçi për Teutën ka shënuar. Sakt Uruçi në gjuhëtin e parë, të presim dhe gjuhëtin e dytë. Nuk shënon në gjuhëtin e dytë. Hysena Golli në mbulimin në Uruçit, mes dy dursakve, Hysena Golli është penguar me faull si mas gjyqtarve. Ka të drejtën e dy gjuajtjeve të lira Hysena Golli, si që bën me shenjë dhe gjyqtari Hans Traja. 24-26 rezultatin në favor të Teutës. Nuk shënon Hysena Golli në gjuajtjen e parë. Ja dhe gjuajtje e dytë për Hysena Gollin. Shënon. Tregohet i sakt Hysena Golli në gjuhëtën e dytë. Jashtë për dy luftimi mes Strazimirit dhe Miranović. Miranović shmang dhe Hysena Gollin shënon. Mjaftë mirë Marko Miranović. 28 të uta, 25 Tirana. Lasku të konfutet mes Goreas dhe Miranović, loja është nërprerë. Kujtojmë se seria e ndeshjeve finale është e barabart. Teuta ka fituar ndeshjen e parë këtu në Tiranë, 76-73, ndërkohë Tirana ka fituar ndeshjen e dytë mes javën e kaluar në Durrës, 74-71. Kjo është ndeshja e tretë. Kujtojmë se finalet e play-offit luhen me 5 ndeshje nëse do tjetë e nevojshme. Në basin topin Tiranasit, Klemens, mjaft mirë Klemens, shënon me unazën e koshit, ka shënuar 5
Prish. Për ball Kopesit. Strazimiri. Por këtu ka përfunduar Sulmi për Tiranën. Kanë përfunduar sekondat e mundshme të Sulmit të Tiranës. Janë vënuar basketbolistët e Tiranës. Topi takon Teutës, Clemens, top i gjatë për Gorean. Topi takon Tiranës, është prekur nga Uruçi. Në mbasin këtë mundësi kundër Sulmi basketbolistët Dursak. Strobriç edhe njerë për Tiranën. Hysena Golli për 2, Isak. Ngushton diferencën e pikve Tirana, tashmë në minus 3. Clemens. Kërkon të qetësoj lojën, Gorea, Kopes. Fare pran tabelës, shënon. 2 pik për Erik Kopes në këto qaste. Tirana do të pregatitet për një zëvëndësim. Jashtë loje është kapiteni i kësaj skuadre, Erkan Karaj. Strobriç, lëviz mirë, por në momentin e fundit është penguar nga Dursakët. Topi ka dalë jashtë vijës fundore, takon Tiranës. Ja dhe zëvëndësimi që do të kryet në këto momente. Largohet Lasku në lojë Karaj. Strazimiri do të rinis lojë nga vija fundore. Shima në mbulimin e Kopes. Karaj, Goreja për bal. Strobriç tenton vetë koshin. Isak. Isak në sekundën e fundit të Sulmit shënon. 49-52. Miranović. Kopes. Edhe njërë tjetër Miranović. Miranović nuk shënon. Gabon Miranović. Niset kjo Sulm për Tiranën. Strazimiri pas topit të marrë nga Karaj. Strobriç. Topi shkurtër për Shimën. Hysena Golli. Kërkon të shmangur Uçin. Faul dhe hapa. Hapa nga Hysena Golli. Topi takon Teutës. Gabon e ndrit Hysena Golli. I ka dhënë Teutës një shans të rinis të Sulm. Edhe 4 minuta loj nga përfundimi i periodës së tret. Sulmi për Teutën. Miranović. Clemens. Gorea. Kapiteni i Dursakëve. Miranović. Miranović. Mes 2-3 Tiranasve. Shënon. Bën gjithçka mirë Marko Miranović në këto qaste, duke entuziasmuar sportdashit Dursak të pranishëm sot në Pallatin e Sportit Aslan Rusi këtu në kryeqytet, të cilët kanë ardhur të mbështesin sot skuadrën e tyre Teutën, e cila është pranë realizimit të një objektivi madhor që është titulli kampion. Kaponat e Shima, niset ky Sulm për Teutën. Miranović, mjaft bukur, Miranović. Shënon Miranović. Veprime mjaft mira të Miranović. Ka detyruar trajnerin Dukas të kërkoj pushim në këto qaste. Pushim pra nga Dukas. Rikthehemi edhe një loj pas pushimit të kërkuar nga trajneri i Tiranës Antonis Dukas, i detyruar pasi skuadra e tij ka pasur një rënje të theksuar në lojë, ku tashmë është vetëm në minus 7 pikë diferencë. Ishte një 2 pikësh i realizuar në këto çaste nga Endriti Hysena Golli, ka të drejtën edhe të një gjuajtje. 51 Tirana, 56 Teuta. Do të kemi zëvendësim tek Teuta. Largohet Uruçi në lojë Bruno Zyka.
Në loj për Teutën është dhe numri 1 Bruno Hoxha, ku Teuta luan me këtë peçe me Bruno Hoxhën, Clemens, Gorean, Kopes dhe Zykën. Tirana luan me këtë peçe në këtë momente me Karajen, Hysen Agoin, Strobriç, Xhalil i sa po futën në fushën lojës dhe Shima. Sulmi për Teutën, Clemens, Gorea. Faul i kapitenit Karaj, ishte dy luftim kapitenësh në këtë çaste. Karaj, Gorea, Hoxha, Kopes. Tenton vet, i sakt me tabel Kopes. I sakt me tabel, dy pikë të tjera për Erik Kopes. Nuk shënojnë Tiranasit, niset Clemens në këtë kundërshtim të shpejt për Tursakët. Kopes i shtyr me faull. Nuk shënon, por është i shtyr me faull atje. Topi për Teutën. I papërmbajtshëm Erik Kopes. Ka të drejtën e gjuajtjeve të lira Erik Kopes. Udhëheq me plus 7 pikë Teuta. Shënon Kopes në gjuajtjen e parë. Të presim gjuajtjen e dytë të Kopes. I saktë dhe në gjuajtjen e dytë. 60-51 u dhe që Teuta, kur kanë mbetur edhe 1 minutë gjysmë lojë. Do të rinisë edhe njëherë ky sulm për skuadrën e Tiranës. Strobriç. Shkon Shima të rinis lojën. Shkurtazi kombinon me Strobriç, organizatorin e Tiranës. Një lojtar mjaft cilësor ky. Strobriç edhe njëherë. Shima. Topi gjatë për Hysen Agollin. Është penguar një moment me faull. Ka të drejtën e dy gjuajtjeve të lira e ndrit Hysen Agolli. Nuk shënon në gjuajtjen e parë, topi ngelet në Unaz. Ja dhe gjuajtje e dytë Hysen Agollit. Jo të qetë Tiranasit. Demonstrohet në veprimet e tyre, tashmë dy gjuajtje dhe asnjë realizim nga Endrit Hysen Agolli. Clemens luan qetë Teuta, gjithçka po shkon në favorin e saj, luan më mirë. Kopes nuk shënon. Xhalil rëmbën këtë top të thyer nga tabela. Kundërshtimon shpejt Tirana. Gabojnë. Gabojnë Tiranasit. Ishte Strobriç që ka gabuar. Ton Clemens. Hoxha. Gorea. Hapet loja për Hoxhën. Zyka. Mes dy Tiranasve nuk shënon. Rëmbën topin Strobriç. Pret ardhin e shokve, Xhalil, lëviz mirë. Shënon. Shënon Xhalil. Ishin 3 pikë për Tiranën. Janë sekondat e fundit të periodës së tretë, në udhëheqje të rezultatit është Teuta 60-54. Gorea, Kopes, për balti Hysen Agolli. Kopes. Faull në dëm të Erik Kopes. Topi takon Tursakëve. Udhëheq me plus 6 pikë Teuta, kur kanë mbetur edhe 22 sekonda lojë nga perioda e tretë. Kopes shënon në gjuajtjen e parë. Ka një përqindje mjaft të lartë Kopes në gjuajtjet e lira në takimin e sotëm, po thuaj se i ka realizuar të gjitha. Nuk ka realizuar në të dytën. Ka nisur ky sulm për Tiranën. Sekondat e fundit. Janë 10 sekondat e fundit.
Xhalil. Pas topit të marrë nga Hysen Agolli, Xhalil. Hapet loja në të majtë, Shima. Është shkaktuar faull në dëm të Shimës, kur kanë mbetur dhe 2 sekonda lojë. Shkon më njëherë në vijën e gjuajtjeve të lira, numri 15 i Tiranës, Gerti Shima. Nuk shënon Shima në gjuajtjen e parë. Nuk ka kohë për sulm tjetër, nuk ka kohë për sulm, është mbyllur perioda e tretë e kësaj sfide me fitoren e të UTS, e cila mbetet në udhëheqje të rezultatit 61-55. Sërish në transmetim me periodën e katërt të ndeshjes tretë finale midis Tiranës dhe të UTS, që po luhet këtu në Pallatin e Sportit Aslan Rusi në Tiranë, ku tre periodat e para janë mbyllur me fitoren e të UTS 61-55. Ndërkohë, në këto pak sekonda që kanë kaluar nga perioda e katërt, secila skuadër ka shënuar nga 2 pikë, 2 të UTA, 2 Tirana. Xhalil humbet topin, niset të UTA me Miranović. Kopes kërkon topin Çela, i sa po futur në lojë. Topi është për të. Kopes nuk shënon. Topi takon skuadrës së Teutës, është prekur nga Shima. Pranvijës fundore është Klemons. Miranović në mbulimin e rrept të Stroprić. Miranović. Miranović. Loja është ndërprerë, faull në dëm të Miranović. Marko Miranović në vijën e gjuajtjeve të lira, 28 vjeçari që luan në radhët e të UTS. I pasakt në gjuajtjen e parë Miranović. Një pasak dhe në të dytën, por i vëmendshëm është atje Kopes, ndaj të cilit shkaktohet faull nga Shima. Gabimi i katërt për Shimën. Kremës nga vija fundore, Miranović. Topi bukur për Kopes. Nuk shënon Kopes, përsëri vëmendshëm realizon. Ndjek mjaft mirë aksionin Erik Kopes, duke qenë mjaft i vëmendshëm dhe duke realizuar pikë me mjaft të vlerë për skuadrën e Teutës. Xhalil i pasakt. Klemens. Bulonash për atje Stroprić, topi për Çelën. Shman Karaj, Çela. Nuk shënon. Rëmben topin Karaj. Stroprić. Edhe njërë dursakët në këtë sulm, Kopes, Miranović, Zyka, futet vetë, nuk shënon, janë dy sulme që kanë humbur dursakët, Xhalil, mjaft mirë Xhalil, nuk shënon, kërkon shytjen, Stroprić, i vëmendshëm. Loja është ndërprerë përsëri. Loja do të rinisë nga vija fundore. Dy zëvendësime për Tiranën. Largohet Shima dhe Xhalil në lojë, Vret Vogli dhe Genti Lasku.
Red Vogli pranë tabelës shënon një pashqetësuar. Gushton diferencën e pikëve Tirana në këto çaste. Clemens, mas topi të marrë nga Miranović. Çela, Miranović për 3. Nuk shënon. Rëmbejnë topin basketbolistët e Tiranës. Karaj, Strobrić. Që të sëndojën disi Strobrić. Lasku, Jusena Golli, nuk shënon. Kopes, i vëmëndshëm. Jep të mundësi kundër sulmi Teutës. Zyka, kërkon top Çela. Vënohet. Miranović, Clemens, humbet topin, ja pason gabimisht Jusena Gollit, Strobrić, duke detyruar trajnerin Boban Minić të kërkoj pushim në këto çaste. Do të rinisë edhe një loja me këtë top që i takon Teutës, pas pushimit të marrë nga trajneri Dursak, Boban Minić. Kopes, Gorea i futu në lojë. Kopes, në mbet topin, por i prekur për të fundit nga Tiranasit, Gorea nga Vjansore. Çela, shënon me tabel Çela. 67 Uta, 63 Tirana. Gradualisht po mbërrim në gjysmën e periodës së fundit. Në udhëheqjet e rezultatit është Uta me plus 4 pikë diferencë. Lasku, Strobrić, mjaft mirë për Voglin. Mbulon Gorea. E ka marrë topin Dursakët. Çela, Clemens. Nuk shënon, por Çela i vëmëndshëm. Ka shtyrë atje Karaj, loja është ndërprerë. Topi takon përsëri skuadrës së Teutës. Në Vjenasore është Alban Çela. Rinis loja, Miranović, Gorea, Miranović, Çela, Shman Karajn, humbet topin, Çela, nuk është marrë vesh atje me shokun e ti, topi takon Tiranës, niset kjo sulm për Tiranën, Strobrić, Vogli, tenton vetë koshin, i pasak, Lasku, Strobrić për 3, i pasak, Clemens, është ndihmuar me këtë top të kryer nga tabela nga Çela, nisë kjo sulm për të utën, Gorea, Kopes, në basin topin, Dursakët, Karaj, shënon mjaft mirë Karaj, poshtë tabeles, 65-67, Clemens, Kopes, loja është nërprerë topi për Dursakët, kërkon hapa trajneri Tiranës Dukas, por nuk është i këti mendimi gjyqtari, i cili ishte fare pranë këti aksioni. Kopes, Çela, Clemens, Gorea, humbet topin, nisë se Tirana, Strobrić, Lasku, humbet topin dhe Lasku, Miranović, mjaft mirë Miranović, Kopes, shënon Kopes, mjaft mirë Erik Kopes, për sëri në plus 4 pikë skuadra e Teutës, ruan një diferencë prej 4 pikë është Teuta, prej gati disa minutash,
duke treguar stabilitet në loj, vogli për tre nuk shënon, por atje Isena Golli i vëmëndshëm poshtë tabelës realizon 2 pik për Tiranën, duke ngushtuar përsëri në minus 2 pik diferencën Tirana ndaj Teutës. Miranović, Balti Strobriç nuk merën lesh Dursakët, niset në këtë kundërsun Karaj për Tiranën. Strobriç tenton vetë, nuk shënon. Kopes, topi gjatë për Klemens, por atje mjaft mirë Isena Golli. Dizet loja, Karaj, Strobriç. Loja po zhvillohet mjaft e bukur. Do të thënë se as Tirana nuk dorëzohet. Strobriç kërkon top Lasku. Shmang Klemen, Strobriç tenton të bëjë gjithçka vetë dhe ja del. Ja del Strobriç duke barazuar rezultatin. Pushimi kërkuar përsëri nga trajneri i Teutës, Malazezi Ninić. Rikthehemi përsëri në lojë. Janë 3 minutat e fundit të mbetura nga përfundimi i këtij ndeshjes. Gjithçka është në ekuilibër të plotë. 69 Teuta, 69 skuadra e Tiranës. Sumit për Dursakët është Çela. Kërkon ta zgjidh personalisht Çela këtë aksion, por ka gabuar. Nis Sumi për Tiranën. Karaj, Strobriç. Vogli, Isena Golli në mbulimin e Kopes. Strobriç, Isena Golli këtu përfundon. Përfundon kusun, por koshi është i vlefshëm. Koshi është i vlefshëm sipas gjyqtarëve. Tirana kalon përpara. 71-69. Miranović, Çela nuk shënon. Vogli, Lasku është dënguar nga Miranović. Është dënguar nga Miranović me faul. Gabimi 4 për Marko Miranović. Kemi hyrë në 2 minutat e fundit. Loja tashmë është ndezur. Tirana ka kaluar në avantazh. Ka të drejtën e gjuajtjeve të lira numri 11 i Tiranës, Genti Lasku. I pasak Lasku në gjuajtjen e parë. Shënon në gjuajtjen e dytë Lasku. Topi përsëri për Tiranën nga Vjan Sore. Shkon Lasku përsëri pranvijës Vjan Sore. Në plus 3 u dheqë skuadra e Tiranës. Strobriç, Lasku, Isena Golli. Strobriç, i lirë Lasku nga e majta. Gabon, Gabon Lasku. Hapa për të, topi takon Teutës. Në loj për Teutën është futur dhe Hoxha, numri 1. Është larguar Zyka. Hoxha nuk shënon, i pasak. Topi për Teutën. Bën me shenjë gjyqtari Gentian Cici. Topi takon Teutës nga Vjan Sore. Në loj do të futet Çela për Teutën. Largohet Hoxha. Kërkon të mbaj një skuadër të freskët trajneri Boban Ninić.
pasi janë minutat e fundit. Çela, Kopes, topi përsëri për Teutën, i ka ngjecur mjaft mirë këtë top Hysena Gollit, i gjendur në vështërsi Kopes, i ka ngjecur këtë top Hysena Gollit. Gorea shënon mjaft sakt, Kristi Gorea, 3 pikë, gjithçka e barabartë. Mjaft mirë kapiteni Dursakëve, Kristi Gorea, me këtë 3 pikësh ka bërë mirë për Teutën, gjithçka e barabartë. Minuta e fundit, janë 60 sekundat e fundit. Lasku, është ndezur atmosfera këtu në Astan Rusi. Lasku, Hysena Golli, Karaj, nuk shënon, topin e zotrojnë Dursakët. Ka marrë një ritëm mjaft të knajshëm loja. Kërkon pushim Dukas. Miranović depërton mjaft mirë, nuk shënon. Sulmi për Tiranën. Stroprić për Balticela. Stroprić, Lasku shënon. Ka shënuar Lasku në... dhe pushim i kërkuar nga Dukas. 74-72. Loja tashmë ka hyrë në një fazë interesante, janë 27 sekondat e fundit. Gorea, Kopes. Kemi përsëri ndërprerje të lojës. Kërkon diçka aty trajneri i Tiranës, Dukas. Në vijën e gjuhëtjeve të lira shkon atje numri 14 Kopes. Qëndron me 2 pikë avantazh Tirana në këtë çaste. 74-72. Janë sekondat e fundit. Kujtojmë se është ndeshja e tretë e finaleve të play-offit. Gjithçka është e barabartë, një ndeshje ka fituar Teuta, një Tirana. Kjo është ndeshja e tretë. Kopes nuk shënon në gjuhëtin e parë. Nuk ka realizuar Kopes në gjuhëtin e parë. Ka humbur një mundësi të artë Kopes për të ngushtuar diferencën e pikëve. Përsëri Kopes shënon në të dytën. Përsëri pushim në këtë çaste të kërkuar nga trajneri i Tiranës, Antonis Dukas. Jemi përsëri në transmetim. Janë 22 sekondat e fundit të këtij ndeshjes midis Tiranës dhe Teutës. Udhëheq Tirana me 1 pikë diferencë, 74-73. Faul. Loja është ndërprer. Është shtyrë, siç bën me shenjë gjyqtari Stroprić. Zëvëndësim të Tirana, largohet Hasani, në loj kapiteni Erkant Karaj. Loja do të rinis nga vjenë sora, atje ku është Genti Lasku, do të rinis lojen Stroprić. Përsëri kemi ndërprerje të lojës, edhe njerë topi nga vjenë sora, atje ku është Lasku. Luftën mirë Dursakët, duke mbyllur çdo hapësirë për Tiranën. Stroprić mes dy basketbolistëve të Teutës.
përsëri kemi ndërprerje të lojës, dy zëvendësime tek të uta. Në lojë Çela dhe Miranović, largohet Zyka dhe Hoxha. Në vijën e gjuhëve të lira është në këto momente Strobriç. Urreq me një pikë diferencë Tirana. I sakt Strobriç në gjuhën e parë. Nuk shënon në të dytën, Kopes. 16 sekonda lojë, Miranović. Mjaft një Miranović. Faull në dëm të ti, loja është ndërprerë, topi takon Dursakëve. Edhe 8 sekonda lojë. Në vijën e gjuhëve të lira shkon Marko Miranović për skuadrën e Teutës. Nuk shënon Miranović në gjuhën e parë. Nuk ka realizuar Miranović në gjuhën e parë. Një mundësi është shkëlqyer e humbur në këtë çast. Shënon në të dytën 75-74. Pushim i kërkuar në këtë çast nga Ninić. Pushim taktik ky, kur kanë mbetur edhe 8 sekonda lojë. Rikthehemi të nderuar miq pas këtij pushimi. Janë sekondat e fundit. Loja është mjaft interesante. Një pikë përpara është Tirana, 75-74. Strobriç sulmohet atje nga Hoxha. Faull në dëm të Strobriç. Faull taktik. Rifutën edhe njërë në lojë Çela dhe Miranović. Edhe 7 sekonda lojë. Strobriç. Nuk ka realizuar në gjuhetin e parë Strobriç. Qojmë në të dytën. Shënon në të dytën zëvendësim tek Tirana. Xhalil në lojë largohet Karaj. Mundësia e fundit për të utën për ta barazuar. Kumbasin topin Dursakët, mbet një mundësi të mirë Miranović dhe këtu mbyllet gjithçka. Mbyllet gjithçka me fitoren e Tiranës në shifrat 76-74. Është kjo ndeshja e tretë e serisë finaleve dhe tashmë Teuta fitoi ndeshjen e ardhshme në Durrës që do të luhet në mesjavë. Të nderuar miq, mbyllim transmetimin këtu nga Pallati i Sportit Aslan Rusi në këtë qytet. Bashkë do të takohemi në të tjera transmetime sportive. Deri atëherë, mirupafshim.